Të nderuar shikues, rikthehemi në pjesën e dytë të Super Derby të konkurrencës së femrave. PA 03 Bashkimi pas 20 minutave të para 34 me 48, përderisa qereku i parë ishte i barabartë 23-23. Bashkimi tregoi forcën në qerekun e dytë me rezultat 25 me 11, ndali në 11 pikë ekipin e PS 03. Po e shohim kosha shënuesen më të dalluar tek Bashkimi. Katerian Thompson me 12 pikë, gjithsesi 12 pikë i shtoi edhe Brooke Williams, ardhja e fundit e Prizrenaseve, e 10 pikë e 5 kërcime i pati Adrian Goodbull, ndërsa 8 pikë, 7 kërcime, 5 asistime erdhën nga Arnore Përçuku. Në anën tjetër me 13 pikë, luajti tek PA 03. Po e shohim Cavalian Landrum, cila është aktualisht në bankën rezervë tek ekipi Pejan. Arnore Përçuku të gjuan për 3, nuk është e saktë, u duar të King. Ndalet në gjysmë distancë. Jordan King, pika 11 e saj me të vërtet ishte fantastike. Gjatë pjesës së parë luajti 10 minutë, 11 minuta në fakt. Qëlloi 9 pikë. Williams nga gjysmë distanca, nuk qëllot, u kemi duar të Pejaneve. King. King. Shkan vetë deri në fund, edhe njerë është e sakt. Jordan King. 4 pikë eksprese për të shkrirë në 38 me 28, rezultatin e nisin më mirë Pejanet. Pjesën e dytë, Katerian Thompson, para saj Sara Vranici. Katerian Thompson dëgjuan për 3 pikë, nuk arriti të qëllon. Edhe njëre marrin topin Pejane, 3 sulme, ku nuk qëllojnë Prizrenase, teksa vjen treshja e shumë kërkuar nga Alexis Tolfri. 7-0 seri e PS 03, 21 me 28. Ka shumë lojë në këtë përballje Arnore Përçuku nga gjysmë distanca. As kësaj radhe nuk ka pikë nga Bashkimi. King nga gjysmë distanca, nuk qëllon. Anila Selmani e merr top për ta vazhduar serin 9-0. Furrishëm nis PA 03 në pjesën e dytë. Williams deri në fund shkon Brooke Williams. Edhe njerë është sakt, pika i 14 e saj, ndaj serin në 2 pikë të para në pjesën e dytë për Bashkimin. Tolfri ka personale nga Halitaj. Nga i Tolfri. Shojnë momentin e personale, se djetona Alitajt. King. Alexis Tolfri. Tjetër personale në kësh nga Williams. E para e saj, e dyta e Bashkimit në këtë qerek të tretë. Sar. Të i Sar dhe gjuan për 3 pikë, nuk qëllon topin në duart e Williams. Ky është momenti personales Vranicit. Personalja e tretë edhe për Vranicin. Teksa 3 tek PA 03 ka edhe Anila Selmani. Katerian Thompson. Kthen topin të Arnore Përçuku. Përçuku
personale, këtë në vjen e gjuajtje së lirë. Personalja e Sar, ndaj për Shukut. Dyta e saj. Qëllon Arnore për Shuku në tentimin e parë nga vija e gjuajtje së lirë, 9 pikë të saj. Edhe një qëllon. 10 pikë edhe nga Arnore për Shuku, barazohet me Adrian Goodball, 23-52. Tolfri të King, dëgjuan për 3 pikë, nuk qëllon. Me topin Adrian Goodball. Arnore për Shuku. Deri në fund për Shuku realizon. 23-54, pika e 12 e Arnore për Shukut. Selmani të Tolfri. King. Sar. Ka faul. Shuaj me njerë. Ishte personale e Adrian Goodball. E 4-ta e saj. Sar qëllon nga vija e gjuajtje së lirë. E pam edhe në gjërim të përsëritur personalen e Goodball. Qëllon Sar edhe në të dytën. Sinqerisht e diskutueshme ishte kjo personale, por kemi zëvendësim tek skuadra e Bashkimit, ullet Goodball në lojë kthehet Muhadri, e cila gjithashtu ka probleme me personale. E përmenda gjatë pjesës së parë, këto probleme do ta përcjellin ekipin e Bashkimit, 3 personale edhe të Përshukut, edhe të Muhadrit, edhe të Goodball. Teksa personale dhe në anën tjetër nga King ndaj Williams, cila do t'jetë në vijën e gjuajtje së lirë, 14 pikë të saj sonte. Landrum tjetë në lojë në vend të Sar. Nuk qëllon Brooke Williams në tentimin e parë, 50% e saktisht edhe në 2 tentimet e para që i pati, do shojmë ato të arinë 0 dhe të bankët përqindje. E bën në dhe dytën qëllon. King. Dalet. Këtën të bëndë të Landrum gjuan për 3 pikë realizon. Landrum nga banka rezervë për ta qëlluar pikën e 16, edhe mëtej nuk po arritë e kuptoj se po e ullë në bankë rezervë këtë lojtare trajneri Ismail. Ka Terion Thompson bukur tek Muadri. Muadri deri në fund, të gabuar në hapa. Dyzët e 55. 6, fakt është 12-7 në qerekun e 3 teksa King realizon edhe njerë. 50-55, vetëm në 5 shkrijet e përsia e Bashkimit që ishte në plus 14. Për Shuku, Halitaj, do gjuan për 3, nuk qëllan, ju fëra top shini Brooke Williamsin.
në mesin e gjithë mbrojtjes. Teksa Katerion Thompson nuk qëllon edhe njerë më e shkurta. Nën kosh Brock Williams. 2 kërcime në sulm, në dytën e zgjidh vetë të shkon deri në fund. Selmani e kthen topin, Sara Vraniqi për 3, nuk qëllon. Selmani ka luajtur e fundit. 3:58 deri në përfundim të qerekut të tretë. Luaj më e mire 5-0-3 në këtë qerek që po e kërkan rikthimin, e ka shkrir në 7 e përsinë e ekipit të Bashkimit. Plus 14 ishte. Quku. Semi fort për Katerion Thompson, bjen presion të mbrojtjes. Tentoi Katerion Thompson që ta shpëton ato, por nuk arriti që ta mbahen brenda vijave. Lendrum. Loj me këm. Nuk ja lejojnë dëpërtimin kësaj radhe. Lendrum. Kur të King, Selmani blokohen nga Arnore për Quku. Qëfar blokade ishte kjo nga Arnore për Quku, faul i Selmanit. Ndërsa do të kemi challenge të kërkuar nga ekipi i Bashkimit. Teksa po i shpjegohet trajnerit Ismail. E kërkojmë nga regjia edhe njëherë rastin e fundit të faulit. Lusim që ta kemi këtë pamje në fundit totalit në Zoom. Nuk është e falli qëllimshëm nga Selmani, teksa po i shpjegohet edhe trajnerit i Zet Ismail. Tre 23 deri në përfundim të qerekut të tretë, 50-57, 16-9 në të mirë të Pejës 0-3 në këtë qerek. Loj më e mirë e Pejës. Quku gjende për timin dhe realizon. Do tjetë edhe në vijën e gjuajtjes lirë. Arnore për Quku, shini depërtimin e saj dhe personalen e Alexis Tolfri. 50-59, shpërthem për Quku në këtë qerek. Realizon edhe njëherë 15 pikë të saj, fantastike, kthen e përsin prej 10 pikëve. E di mirë që kur i duhet një skuadre të bëhet diferenca, Arnore për Quku del në skenë. Reshojmë personalen e Halita ndaj Lendrum.
dy të lira. Qëllon Landrum. 52-60. Plus 8 ekipi i Bashkimit. 2-26 deri në përfundim të çerekut të tretë. Në vazhdimsi PA 03 po e kërkan rikthimin. Për Quku. Ardhnore për Quku nuk kuptohet me Brook Williamsen do i përfundon jashtë. Dal Williams sa kërkoj edhe falje. Tolfri. Deri në fund Alexis Tolfri nuk arrin të realizon. Në anën tjetër Katerian Thompson nuk ka pik. Topi në duart e Landrum. Niset në kundërsol, Dante King që shkon deri në fund edhe njëre sa King. Pika e 17 fenomenale, 54-60. Halitaj. Tek Williams. Williams bukur tek Muhadri e cila nuk arrin të realizon. Por është ndajën me personale. Do tjetë në vjen e gjuajtje së lirë. E shojmë edhe njerë. Personalin e Berishës ndaj Muhadrit, e cila nuk e qëllon tentimin e parë nga vija e gjuajtje së lirë. 6 pikë të Aljona Muhadrit sonte. Era e parë që ndodhet në vjen e gjuajtje së lirë. Qëllon në të dytën. Landrum tek King. Branici tek Berisha. Tolfri. Landrum. Ka fall në sol nga Jordan King. Tjetë personalja e tretë edhe për të, teksa Sar kthehet në loj. Peste 4-61. Pavarëse është lojës më të mirë të PA 03, edhe më tej, thotë në këtë pjesë të dytë, edhe më tej e përsia është në anën e Bashkimit. Për Quku. Muhadri nga gjysmë distanca nuk qëllon. Merr topin Gresa Berisha. Kthen tek Tolfri. Landrum për 3 pik gjuan nuk qëllon. Halitaj. Jedona Halitaj kthen topin tek Muhadri. Për Quku. Arnore për Quku. Nga gjysmë distanca nuk qëllon. Sar e mera top. Berisha Tolfri për 3 pik. Alexis Tolfri. Këto hapësira i duen për të penalizuar. Vonohen mbrojtja e Bashkimit, afrohet PA 03, 57-61. Në anën tjetër, Katerian Thompson e merr përgjegjësinë. Një gjë është e sigurt, do të kemi një 10 minutësh të zjarrt në fund. 57-63, Landrum edhe një herë. Nuk e bën e sa mbrojtjen e Bashkimit. 59-63, sekundat e fundit të çerekut të tretë. PA 03 me rikthim të fuqishëm. Brook Williams e dyvishuar, e kthen topin tek Muhadri, e cila gjuan në sekundat e fundit. Realizon kapitenja.
për 59 me 65 në sekundat e fundit të qerekut të tretë. 25 me 17 në qerekun e tretë, lojma e mire P03, por edhe më tej Bashkimi po e mban e bërsin e lehtë. 10 minuta të zjarta na presin të nderuar shikues. Pas 30 minutave loj, tashmë 4 lojtare me pik 2 shifrore tek Bashkimi, 17 pik nga Brooke Williams, e cila i ka bërë edhe 5 asistime dhe i ka marrë edhe 5 kërcime. Arnore Përquku është fenomenale me 15 pik, 9 kërcime, 5 asistime. 14 pik nga Katerian Thompson, 10 Adrian Goodball, dhe cila i ka marrë dhe 6 kërcime, ndërsa 9 pik tjera erdhën nga kapitenja Aulona Mohadri. Në anën tjetër tek P03, Landrum edhe më tej më e dalluara me 20 pike, 6 asistime, teksa 17 pik nga banka rezervi ka shtuar Jordan King, e cila i ka marrë dhe 6 kërcime. Tashmë në kuotën e 10 pikve dhe pikve 2 shifrore është edhe Alexis Tolfri me 2 treshet e saj në këtë qerek të tretë. 10 pra pas atyre 4 pikve që i ka realizuar në fillim të ndeshjes. Ishte e heshtur, por 2 treshe shumë të rëndësishme erdhën nga ajo në këtë qerek të tretë. Po e shene 25-17, lojma e mire P03, gjithçka e hapur në 10 minutat e fundit. Bashkimi ka probleme me personale, pasi që me 4 është Adrian Goodball, 3 personale nga Aulona Mohadri. Në anën tjetër 3 personale i ka tek PA03 Jordan King, që mund tjetë një problem për ekipin Pejan, tërsa 4 personale dhe nga Anila Selmani. Gjithçka gati për të startuar 10 minutat e fundit të derbit të Superligës së femrave. Presim 10 minuta fantastike, cilat definitivisht po besoj që do t'janë të bukura. A do t'arrim PA03 të e marrë fitoren. Sar. Ten topin tek Berisha. Landrum. Edhe më tej Landrum. Landrum. Blokohet pasimi. Landrum. Djedona Alitaj. Me mbrojtje fantastike. 1.3 sekunda deri në përfundim të këtij aksioni për skuadrën e P03. Apo ndoshta 1.7 dhe tjetë. Landrum do ta rikthejnë topin e lojë me 60 kërkohet. Tolfri. Gjuan disi në sekundën e fundit. Tolfri nuk qëllan. Gresa Berisha e merr topin, por e ka shkelur vijën. E mori atë top në kësh. Kapitenja e skuadrës së P03, por nuk arriti të e mban në pronësi. Brooke Williams. Kalitaj. Pe topit të Arnore Përquku. Përquku. Deri në fund nuk qëllan. Sar. E merr ato, por mbrojtje e mirë e Muhadrit, e cila e fiton këtë sulm edhe më tej. Nuk ka pik në 2 raste. Sar kontrollon gjithçka. Mari topin Pejanet. Landrum ka personale në anën tjetër. Do t'jetë në vijën e gjuajtjes së lirë. Landrum që ndalet me personale nga Arnore Përquku. Vazhdojnë protestat e ekipit të Bashkimit, kërkuan personale në kosh.
20 pik nga Landrum, 7-5 nga vija e gjuajtjes së lirë. Vazhdon tjetë e vëmendshme, 21.17 nga loja, 70% saktësi, fenomenale kjo lojtare, qëllon edhe në dytën, vetëm +4. Ekipi i Bashkimit afrohet PA 03. Williams. Për topin tek Muadri. Quku. Abnore për Quku, deri në fund shkan. Abnore për Quku. Në anën tjetër nuk ka përgjigje nga Toll Free. Edhe njerë marrin topin Prizrenaset për Quku. Williams nuk ka treshe. Topi në duart e Landrum, kundërsulm i pejaneve. Toll Free blokohen nga Halitaj. Sara Vranici është aty për të qëlluar. Do t'jetë tension deri në fund të ndëruar, shikues 63-67. Williams, Thompson, deri në fund Katerian Thompson, nuk ka pik. Landrum, Berisha, pati gjitha të hapësirë. Sar, do të tenton nga gjysmë distanca, nuk qëllon, merr topin Abnore për Quku. Halitaj, ndalet. Katerian Thompson. Nuk në gutën Prizrenaset, Katerian Thompson nuk qëllon për 3. Mori përgjithësi në një moment të rëndësishëm Landrum në anën tjetër. Vranici nuk ka treshe. Quku. Adri të gatnore për Quku edhe njëherë. Williams dalet në gjysmë distancë, realizon. Brooke Williams, 19 pik. 63-69. Kemi time out, 6 minuta 24 sekunda deri në fund. Një gjë është e sigurt të nderuar shikues, kemi dy skuadra shumë kualitative përballë njëra tjetrës dhe play-offi i këtij viti do të jetë i zjarrt. Po besoj që këto dy skuadra do ta japin maksimumin që ta prekin finalet do të na sjellin rivalitet të madh gjithsesi para play-offit. Javën tjetër pra do të jenë ndeshjet në fakt Final Fourit të Ligës Unike në konkurrencën e femrave. Bashkimi dhe PA 03 kërkojnë finalen ashtu siç e kërkojnë edhe nga Shqipëria flamurtari e Partizani. Rikthehen lojtarët në fush. Të në duart e pejaneve. 6:40 deri në fund. Landrum. King. Jordan King. Vepërtim fenomenal, i mungoj finalizimi. Gjitha i bëri mirë, vetëm nuk arrit të realizon Jordan King. Gatnore për Quku në anën tjetër, shkon deri në fund, nuk qëllon, luft për ata, Adrian Goodbull, Darin disi të mba në pronësi.
por e vjedhin Pejane. Tolfri niset në kundërsul me Alexis Tolfri. Realizon 65-69, Brock Williams tek Adrian Goodbold. Goodbold, deri në fund, qëllon. Landrum. Te Landrum. Nisin e dy lojtareve. I mungon finalizimi edhe asaj. Fenomenale ishte Landrum. Me atë depërtim arbënore për Quku të Goodbold. Nën kosh Adrian Goodbold. Realizon edhe ndaljet me personale. Vështirë të ndaljet kjo lojtare nën kosh. Selmani me personale në saj këtu 5 në lojë Gresa Berisha. Teksa du të kemi zëvendësim. Sarë do të kthehet në lojë dhe ullet Landrum. Sinqerisht nuk pari të kuptoj si ullet në bank rezerv lojtarja më e dalluar. Gjatë gjithë kësaj ndeshje kam pasur këtë pyetje për trajnerin Izet Ismail. 65-74. Qëllon Goodbold edhe nga vjajzuajtje së lirë. Vranici. Berisha tek Tolfri. Sara Vranici për 3 pik, nuk qëllon. Luft për atop, cilin eviton Williams. Katerion Thompson. Quku. Thompson. Edhe njerë arbënore për Quku. Quku. Thompson për 3 pik, Katerion Thompson. Edhe njëherë Prizrenaset e marrin kontrollin e ndeshjes duke ju afruar fundit. Kemi hyrë tashmë në 5 minutat e fundit, edhe njëherë krijohet e përsi 2 shifrore, po afroi PA 03, lojë fenomenale e tyre ishte në qerekun e tretë, e shkrin në 4 avantazhin, gjithsesi Prizrenaset edhe njëherë marrin kontrollin 12-6 në këtë qerek, duke u shkëputur në pikë me e përsi 2 shifrore. Hyrja e Goodboldit me 5 pikë të saj dhe tresha e Katerion Thompson në këto momente ishte vendimtare për ta rikthyer e përsi 2 shifrore tek ekipi i Bashkimit. 15 pikë tashmë nga Goodbold e 17 nga Katerion Thompson, ndërsa double-double ka kompletuar arbënore për Quku. 17 pikë, 11 kërcime, 2 asistime i duhen për triple-double. Ka edhe 8 asistime. Kthehen lojtarët në fush. Landrum. Pa presionin Tolfri nga Halitaj. Landrum. Vranici. Edhe njerë Landrum. Sar. Deri në fund, Sar shkon. Realizon. Gjashtë 77. Quku. Williams. Brock Williams. Goodbold nga gjysmë distanca qëllon. Barazohet Goodbold me pik me Thompsonin e edhe me përqukun të 3 nga 17 sonte. Tolfri. Landrum. Gresa Berisha gjuan për 3 pik, nuk qëllon Sare mera top.
Nën kosh është Sara Vraniqi, e pasar, por nuk qëllon Vraniqi nën kosh. Thompson tek Përquku. Te Adnore Përquku ka presionin në Sara Vraniqit. E ndjek Vraniqi. Shotgun personale. Personalja e 4 edhe Sara Vraniqit zëvendësohet në lojë shala në vend të saj. 3:38 deri në fund. Goodbold të këtan topin të Adnore Përquku. Adrian Goodbold. Dojtje e mirë. Halitaj. Dëgjuan për 3 pika Adnore Përquku, çfarë treshe. E Adnore Përqukut pika e 20 e saj. 67-82 Tolfri për të përgjigjur. Alexis Tolfri realizon për 3 pik me një heri përgjigjet. Adnore Përqukut. Landrum realizon e ndaljet me personale. Nxehen gjagrat e thash, duke ju afruar fundit. Do t'jetë në vijën e gjuajtjes së lirë. Landrum. Shtatëdhjetë, 3 minuta deri në fund kemi time out. Dram do t'kemi në fund. Një gjë është e sigurt, këto 3 minuta do t'jenë të zjarta të nderuar shikues. Rikthehemi pas këtij time out-i. Pra Landrum do ta ketë edhe një gjuajtje të lirë pas personales ndaj saj. Është personalja e tretë e Adnore Përqukut. Vazhdon presionin në mbrojtje i ekipit të PES 03. Adrian Goodbold. Me të vërtet presion fenomenal. Përquku ndalet. E kthen topin tek Goodbold. Halitaj për 3, nuk qëllon Adrian Goodbold është nën kosh. Airball i Djedona Halitaj, por Adrian Goodbold për ta përmirësuar në vendin e duhur. 19 pika, Alexis Tolfri do ndalet për 3, qëllon Alexis Tolfri. Indes turbina duke ju afruar fundit. 76-84. Po i afrohemi 2 minutave të fundit të kësaj përballje fantastike. Përquku. Williams. Ka personale ndaj saj. Brooke Williams. Që sonte e zënë saj Brianna Birdin tek bashkime. Vetëm ndeshja e pare saj
19 pikë, 7 kërcime, 7 asistime. Qëllon, pika e 20 e saj. Edhe njerë sak, 21 pikë, kush a shënuesja më e mirë, gjithsesi lojtarja më e flashme në fushë, vazhdon të mbetet Arnore Përçuku, 20 pikë, 12 kërcime, 8 asistime. Tashmë edhe një top i vjedhur i Arnore Përçukut. Katerion Thompson. Thompson, e mban topin, Katerion Thompson. Good bolt. Do të shkojnë me sulme të zgjatura Prizrena, se definitivisht ka nevërsin dhe komoditetin. Thompson gjuan për 3, nuk qëllan, topin e duart e Berishës. Toll free. Landrum. Sar. Deri në fund, Sar nuk arrin të qëllan, topin e duart e Katerion Thompson. Tashmë po i afrohemi minutës së fundit, e përsia vazhdon t'jetë 2 shifrore e bashkimit. Good ball tek Përçuku. Arnore Përçuku e gjende bërtimin, e kthe topin tek Adrian Good ball. Daljet me personale do t'jetë në vijen e gjuajtjes së lirë. Sheni pasimin e Arnore Përçukut, zëvendësimi 2 fish me njerë tek PA03. Ullen, Shala dhe Sar, Vranici kthehet si dhe King. 1 minut luaj deri në fund, 76, 86. 2 gjuajtje të lira për Adrian Goodbold. Nuk qëllan në të parën. Goodbold ka edhe një tjetër mundësi, 19 pikë të saj. E sakt në të dytën, pika e 20 e Goodbold për 76 me 87. Do të kemi time out, 1 minutë e 3 sekunda janë deri në përfundim të kësaj përballje, me të vërtetë ishte fantastike. Do shohim se do të rrjedhin gjërat, por nëse bashkimi do të arrijë të fiton, që është në rrugë të mirë pasi ka e përsi prej 11 pikëve. Atëherë vendimtar në këndeshje deltje çereku i dytë 25-11, pavarësisht faktit që në pjesën e dytë PA03 në vazhdimsi ishte në kërkim që të rikthehet në lojë, ku e fitoi çerekun e tretë 25-17. Gjithsesi Prizrenaset duke ju afruar fundit e marrën kontrollin. 1 minutë lojë është, 11 pikë përsi për ekipin e bashkimit, por do të shohim a do të ndodhë mrekullia për PA03. Landrum do të rikthen topin në loj. Kërkohet Alexis Tolfri dhe treshja personale e Djedona Alitajt. Tre gjuajtje të lira për Alexis Tolfri. Nuk qëllan në të parën Alexis Tolfri, 18 pikë të saj, 4 treshe i ka qëlluar, të dytën e realizan, 76-86. E sakt edhe njerë. Williams. Good ball.
Adrian Goodbold e kontrollon shumë mira top. Lojtare e cila din të jetë vendimtare. Realizon edhe njerë Goodbold. Toll-free ndalë kësaj radhe, tentim për tre nga King nuk qëllan, topin e duart e Brock Williams. Do t'jenë sekundat e fundit të kësaj përballje, 78-89. Abnore Përquku e mban pronësinë e topit, kërkojnë që të përfundon ndeshja me këtë rezultat. Përfundojnë sekundat dhe me gjas me këtë rezultat janë dakord dy skuadra të përfundojnë ndeshja 78-89. Bashkimi do të arrijë një fitore tjetër kundër skuadrës së PES 0-3 për të përforcuar pozitën e liderit. Ndeshje fenomenale, një bashkim që u shkëput në qerekun e dytë në rezultat, ndërsa PES 0-3 tentoi rikthimin në qerekun e tretë, e shkriu në 4 avantazhin, por nuk arriti të bëj diçka më tepër. Me të vërtetë ndoqëm një lojë fenomenale e që na jep një sinjal që do të kemi një play-off të zjarrt. Abnore Përquku ishte më e dalluara dhe pa dyshim fenomenale e kësaj ndeshje. Përquku e përfundoi duelin me double-double dhe vetëm një asistim, në fakt triple-double në falni. 20 pikë, 12 kërcime, 10 asistime nga Abnore Përquku. Vetë shifrat flasin, s'kam se qka të them më tepër. 22 pikë e 7 kërcime nga Adrian Goodbold, 21 pikë, 8 kërcime, 7 asistime nga Brock Williams, 17 pikë nga Katerian Thompson të bashkimi. Në anën tjetër, Landrum me përfundoi ndeshjen te PES 0-3 me 25 pikë, 7 asistime, 20 pikë ardhën nga Alexis Toll-free, teksa 17 pikë, 6 kërcime ishte i Jordan King. Atëherë kaq nga kjo ndeshje, të nderuar shikues, ju vazhdoni të qëndroni me programin e pasër sportiv të Art Motion nga Unë Ulpiana. Natën e mirë.